Mirë, kemi rikthyer sërish drejt për së drejti në Sot Live Shqipëri në me transmetime tona të drejt për drejta këtu në Report Televizion me kolegëtan në teren për të përcjellë tek ju gjithçka që ndodh në kohë reale dhe informacionet e fundit nëpërmjet pamjeve dhe raportimeve të kolegëve tan. Pa humbur kohë, është në 12 ujë me zhvillimet kryesore. Pronarja gjendarisë që u grabi dje në Kamës ka treguar se 4 personat me maska dhe doreza dhe të veshur me të zeza u kishin drejtuar armë dhe më pas u kanë grabitur 1.5 kg flori duke u shkaktuar një dëm afro 50.000 euro. 8 shqiptarë të akuzuar për grabitje banesash u arrestuan në Spanjë pas një hetimi disa mujor. Ata ishin në kthyer në tmerrin e banorëve, ndërsa gjatë arrestimit të shqiptarëve policia sekuestroi armë simuluese, euro, mjete për grabitje dhe drogë. Edhe e këtë vit, politika po e kremton e ndar 79 vjetorin e çlirimit të Shqipërisë nga forcat fashiste italiane dhe gjermane. Krerët më të lartë të shtetit zhvilluan homazhe në varrezat e dëshmorëve të kombit, ndërsa homazhe nga opozita ka bërë vetëm Ilir Meta. Në ditën e çlirimit, si çdo vit, nostalgjikët ndaj diktatorit Enver Hoxha kanë marrë pjesë në homazhe tek varrezat e dëshmorëve në Tiranë dhe duke përkujtuar këtë ditë me parola komuniste dhe me foton e diktatorit në duar. 10 shqiptar dolën në rrugët e Londrës për të festuar ditën e pavarësisë. Tubimi me makina, fishek zjarri dhe flamuri ka shkaktuar edhe bllokimin e rrugëve, duke detyruar policinë që të ndërhyjë duke arrestuar shumë prej tyre. Trajneri kombëtar shqiptar të futbollit braziliani Silvinho thotë se kualifikimin evropian është vetëm fillimi për Shqipërinë. Sipas teknikut brazilian, po punohet për të krijuar një mentalitet fitues në ekipin kombëtar që konsiston gjithashtu me synimin për të kualifikuar në çdo evropian apo botror të ardhshëm. Fotoja e një ariu polar që fle mbi iceberg është një nga fotot më të jashtëzakonshme që pretendon të shpallet më e mirë e vitit. Ajo galon mes 25 imazhesh të përzgjedhura nga Muzeu Historisë Natyrore në Londër, ndërsa fituesi shpallet në muajin shkurt.